Këtë të diel besimtarët ortodoks kanë lutur të dielën e Thomait në kishën ortodokse të apostullit Pavlit dhe Shënastit. Krishti u ngjall. Me këtë urim përshëndetën besimtarët e krishterë ortodoks gjatë periudhës 40 ditëshe të Pashkës. Dhe si përgjigje marrin urimin vërtet u ngjall. Ky urim dhe përgjigja e tij shprehin dhe konfirmojnë besimin e kishës në ngjalljen e Zotit Jezu Krisht. Është një ngjallje që nuk kufizohet dhe mbetet tek personi i Krishtit, por shtrihet dhe përfshin brenda njeriu, gjithë qenie njerëzore bashkë me pjesën tjetër të krijesës. Ajo është një sfidë e njeriu me vdekjen, sfidë e cila fitohet kur njeriu ka brenda tij hirin ynor. Besimtari për të takuar Krishtin dhe për të përjetuar ngjalljen e tij, duhet të kërkojë dhe të gjejë paqen e Perëndisë. Kjo paqe nuk bazohet mbi frikën, mbi pamundësinë apo imponuar, por është një paqe e cila bazohet mbi dashurinë e Perëndisë, mbi hirin e tij. Dhe kështu shpjegojnë fjalët e tij: Merrni frymën e shenjtë, kujdo që t'u falni mëkatet u janë falur atyre, kujdo që t'u ambani u janë mbajtur atyre. Kështu marrin kuptim fjalët e Jezusit: Paqe mbi ju, kur ai u shfaq dëshepujve pas ngjalljes. Njeriu t'i kërkohet paqe pasi në një botë zhurmshme, në një lëvizje të çorientuar dhe manis për të fituar sa më shumë të mira materiale, zëri dhe thirrja e Perëndisë përballet me udhtimin dhe mosqëndrimin e njeriu. Por në të njëjtën kohë na tregon se marrëdhënia e Perëndisë me njeriu është një marrëdhënie lirie, e logjikshme dhe dashurie. Pasi duke kërkuar me anë të paqes vëmendjen e njerëzve, vlerëson së pari aftësinë logjike të njeriu, së dyti lirinë për të vendosur dhe së treti dashurinë për gjithçka që e rrethon. Kështu me anë të kësaj paqeje, dashurie, lirie dhe logjike, njeriu përjeton arsyen e ekzistencës dhe dimensionit të tij. Ai bëhet pjesëtar i gëzimit, kënaqësisë dhe lumturisë hyjnore. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolik presin ditën e Shën Anselmit të bekuar, një prej teologëve më të njohur të katolicizmit. Anselmi lindi rreth vitit 1033 në Aosta të Italisë dhe për këtë njihet edhe si Anselmi i Aostës, por ai udhëtoi dhe shërbeu për një kohë të gjatë si në Francë ashtu edhe në Britani. Vepra e tij është ndër kontributet më të rëndësishme në fushën teologjisë dhe filozofisë. Ai është baba i filozofisë skolastike dhe për të ndarja mes teologjisë dhe filozofisë nuk ekzistonte. Anselmi është dhe shpikësi argumentit ontologjik rreth qënësisë së Perëndisë. Papa Aleksandri i VI e shpalli atë shenjë në vitin 1494, ndërkohë në vitin 1720, në nder të kontributit të dhënë, Shën Anselmit u dha edhe titulli i lartë doktor i kishës.